Dielli shëndriti varrezat e Glogjanit të shtunën e 26 nëntorit, por familjarve të Ledion Hamzajt e Genta Mustafaj, kjo dit u aktheu në kujtes shiu në madhë që ra natën e tragedis, ku vran të rinjët, derisa po ktheshin me autobus nga shkolla. Andaj, për vjetorin gjarjes është zori përbalueshëm për nënat e tyre. Megjithatë, familjet e viktimave thonë se zbardhjen e rastit, ku mbeti vdekur edhe shoferi autobusit, ua kanë lënë në dorë drejtësis. Kur fa informacioni s'kemi që një vetë presim, këna kemë prisje do të kryet ma shpejt kjo punë, por që? Mosha ka si rere, mosh t'i u pjek, mosh t'i prit familja pe tyne, t'i prit fshati, t'i prit armja. Mali për Ledionin e Gentën thonë se i ka mundur, por pasi nuk kanë çfarë të bëjnë, vendosën që në këtë përvjetor, varret e të rinjve t'i rregullojnë me detaje. Në kujtun bashkë moshatarët e ti ishisha aty kajt, e ishisha prezent aty, më do kësi për Ledionin në valle e në kombë. Po vajtë dhe imbje mërzi, por besojmë që kriminellet do ta marrin dënimin e meritum. Me vran pa i pasur askujt hak. Shoqja e shoku po i mungojnë edhe Andina Bajramaj, që në natën kritike ishte bashkë me ta në autobus, por që vetë shpëtoi. U kon shumë e vështirë për neve si fëmijë përjetu atë rast. Për vrasjen e tre fisht janë të dyshuar antarët e familjes Mehmetaj, të cilët mohojnë se kanë lidhje me ngjarjen, derisa ankohen edhe për zvarritje të procesit gjyqësor. Çishin gjonë, s'ka më di unë vetë për veti si misim familjar. Për 99%, 1000% njëmi sigur se këta në këtë punë nuk kanë gjohë lidhje. Ekskluzivisht, televizioni raportoi një muaj më parë se një gëzhoje plumbit që është gjetur në veturën e familjes Mehmetaj është dërguar për ekspertizë në Zvicër. Nga Prokuroria Themelore PE-s nuk mohuan e aspohuan nëse kanë pranuar raportin, pasi siç thanë nuk duan të dëmtojnë procesin hetimor.